Përshëndetje të gjithëve dhe shumë faleminderit që jeni këtu sot. Ne jemi angazhuar në një diskutim të hapur në të gjithë territorin e Shqipërisë përmes drejtuesve politik të Partisë Socialiste, anëtarëve të kabinetit, deputetëve për të kontaktuar sa më shumë pensionistë dhe pensioniste në një përpjekje për të shpjeguar në mënyrë konkrete dhe me fakte të gjithë panoramën që kemi sot përballë, në mënyrë që të kuptohemi sa më mirë për jo thjesht çfarë duam të bëjmë, por edhe si mundet ta bëjmë. Tani në radhë parë duhet të them që pensionet janë pa diskutim pjesa më e vështirë e të gjithë mozaikut të zhvillimit dhe sot tema e pensioneve nuk është një temë thjesht për vendet si ne, por është një temë për të gjitha vendet, duke filluar nga vendet më të pasura, ku në mënyrë të vazhdueshme ngrihet problemi i vështirësisë për të rritur pensione dhe për t'ju përgjigjur financiarisht rritjes pensioneve në kohë, sepse nuk është diçka që mund të jetë sot dhe duhet mungoj nesër. Çdo pension që rritet, rritet për të qëndruar i rritur aty në kohë. Dhe pse kjo është pjesa më e vështirë dhe çfarë e bën pensionin të ndryshëm nga pagat? Sepse ndryshe nga pagat, pensioni bazohet tek sigurimet shoqërore. Dhe ndryshe nga pagat të cilat financohen drejt për drejt nga buxheti i shtetit, pensioni financohet nga sigurimet shoqërore. Dhe ndryshe nga pagat, fondi i pensioneve është një fond i bazuar tek kapaciteti i sigurimeve shoqërore për t'ju përgjigjur nevojës për të paguar pensione. Tani, për arsye të ndryshme historike, ne kemi trashëguar një situatë jashtëzakonisht vështirë kur vjen puna tek pensionet, sepse në radhë parë ka pasur, ka akoma, por ka pasur shumë më tepër shmangje nga sigurimet shoqërore. E para, e dyta, në fillim të viteve 90, kur u shkatrua çdo gjë në aspektin e formacionit ekonomik dhe prodhues të vendit, u bë edhe nxjerrja në pension shumë të parakoshëm të shumë njerëzve që ishin punëtor në për fabrika e në për ndërmarje të ndryshme, dhe u rrit në mënyrë shumë artificiale për shkak të atij shkatrimi numri i pensionistëve. Pra u rrit numri i atyre që u futën në skemën e pensioneve dhe të cilët duhet të paguheshin nga fondi përkatës të sigurimit shoqërore, që aso kohë ishte jashtëzakonisht i pafuqishëm. Së treti, ne kemi në këtë periudhë të historisë sonë një situatë të trashëguar specifike, pasi shumë njerëz shkuan në emigracion dhe ka plot që kthehen nga emigracioni për të kaluar këtu pensionin dhe tronditen nga masa e pensionit. Po ndërkohë, ata njerëz
kanë fituar të ardhura në vëndin ku kanë qenë emigracion, kanë paguar atje sigurime shoqërore, po jo këtu. Dhe kjo ka qenë një tjetër trashëgimi shumë e rëndë, sepse kur ne morëm detyrën, gjetëm vetëm një marrëveshje pensionesh me një shtet tjetër. Edhe një shtet që edhe nuk më kujtohet, domthonë ku, ha? Po, Turqia, ku numri i emigrantëve për hir të vërtetës nuk është se është shumë i konsiderueshëm. Dhe sot që flasim, ne kemi arritur të lidhim marrëveshje me mbi 20 shtete, ku marrëveshja më e rëndë dhe më e vështirë e lidhur deri tani ishte ajo me Italinë, gjë që bën të mundur që të gjithë ata që dalin në pension dhe që kanë punuar në vendet me të cilat ne kemi këtë marrëveshje, të mund të përfitojnë nga sigurimet shoqërore që kanë paguar edhe në atë vend. Pra pensioni i tyre faktikisht është shuma e detyrimeve të paguara kur kanë qenë këtu në punë dhe kur kanë qenë atje në punë. Dhe për këtë arsye do të dalë një pension shumë dinjitos. Tani pjesa e fundit dhe edhe kjo është shumë e vështirë, është lidhja e marrëveshjes me Greqinë, për cilën jemi në diskutime me palën greke, por do të kërkoj kohën e vetë, jo për shkakun tonë, po për shkak se është një vendimarrje shumë e rëndësishme dhe ka një peshë caktuar financiare. Me Italinë, kjo më në fundu realizua, edhe faktikisht shpërblen punën, mundin e djersën e një numëri shumë të madhë shqiptarës që kanë dalë apo do të dalin pension duke pas punuar në ekonominë italiane. Dhe një arsye tjetër që është po kaq e rëndësishme është se, si thash më parë, ne vazhdojmë të kemi një problem serioz me shmangjen e detyrimeve shoqërore, e sigurimeve shoqërore nga punëmarrësit dhe punëdhënësit. Dhe këtu është koha për të bërë një tjetër përpjekje shumë të fuqishme nga ana jonë, pasi tani më ne jemi në kushtet kur rritja ekonomike dhe rritja e mundësive na e ka krijuar ne këtë mundësi që të vimë te ju dhe të diskutojmë se çfarë do bëjmë konkretisht duke filluar nga fundi i këtij viti. Përpara nuk kemi pas të mundësi. Nuk është absolutisht se ne i kemi lënë mënjan apo se ne i kemi neglizhuar apo se ne nuk kemi kujtuar për pensionistët. Komplet e kundërta është e vërtet. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë dhe nëse ne nuk e kemi në qendër të vëmendjes pensionistin, ne nuk meritojmë emrin që mbajmë. Kjo nuk diskutohet. Por ama, që të flasësh për rritje pensionesh, do të marrësh parasysh të gjithë këta faktorë, dhe nuk është diçka që mund ta bësh duke u nisur nga thjesht dëshira, apo që mund ta bësh duke u nisur nga interesi politik i një momenti caktuar. Sepse nëse e bën, atëherë ajo që bën është thjesht që hap një grop në hapat e mëtejshëm, që është një grop edhe më rrezikshme se gropa që hapën piramidat.